Normat e interesit për kredit janë rritur me 1.22% në fund të korrikut. Bankat kanë shtrejtuar uhat në të gjitha valutat. Interesi mesatar për kredit në lek për individët është 7.38%, kundrit 6.16% që ishte kjo norm një vit më parë. Kredia është shtrejtuar edhe për monedat e tjera. Interesi për financimet në monedën euro është 3.13% për individët dhe 4.86% për bizneset. Rritjen më të lartë ka patur interesi për huat në dollar, nga 3.94% një vit më parë, interesat kanë arritur në 14.37%. Bankat tregtare kanë reflektuar normat e larta interesi për kredit, duke pasuar politikat që kanë marrë bankat qendrore. Rezerva Federale në Shtetet e Bashkuara ka marrë para vendimin për shtrëngimin e kostos të dollarit. Banka e Shqipërisë rriti 2 herë me 2 shkallë interesin e lekut gjatë muajve të verës, dhe Banka Qendrore Europiane rriti me 0.5% interesin e euros. Interesat e larta po shtrëngojnë dhe koston e borxhit të qeverisë. Në ankandën e zhvilluar një ditë më parë, Ministria e Financave ka bler 10.5 miliard lekë me një yield mesatar 3.73%, duke arritur një nga normat më të larta që janë shitur bonot e thesarit gjatë 5 vjeçarit të fundit.